Ndryshu qëndrimin e Albin Kurti ndaj PDK-s reforma në PDK? Në fakt, nuk di sot cilë është qëndrimi i vetëvendosës dhe i Kurtit si kryetari i vetëvendosës në randë të parë, e për çështjet si kryeministër është diçka tjetër. Kjo ka qenë tendencë gjithmonë, po së fundi është përforcuar edhe më shumë se çdo veprim i vetëvendosës të arsyetohet si veprim ad hoc, por pa e ruajtur konsistencën, ose pa u kthyer dhe për ta krahasuar atë edhe me veprime tjera, dhe çdo mos veprim, apo çdo dështim të deri tashëm në qeverisje, ta arsyetojnë po ashtu duke ja hedhur fajin PDK-së, e cila her bëhet e mirë, e her shumë e keqe, e her kriminale, e her e pranushme. Për mu nuk është ndonjë problem i madhë nëse edhe vetëvendosja bën koalicion me PDK-n bile edhe në nivel qendror. Por ajo çka duhet, nuk është problem edhe nëse nivel qendror bën koalicion. Nëse del edhe thot, shiqo, nga sot ky është qëndrimi ynë dhe këto janë arsyet pse ne kemi ndryuar qëndrimin apo mendimin ka shi PDK-s. Unë pajtohem deri dikun me këtë që po thot Gjevdeti, por ky nuk është qëndrimi apo këtë nuk po ndëgjojmë nga vetëvendosja, sepse ata dje hiç më larg, pra dje PDK-ja ishte e keqe kur bëri koalicion LDK-ja me PDK në Prishtinë, kurse sot PDK-ja e njëjta PDK, pa ndodh asnjë gjë, u bë mirë. PDK-ja ka qenë në opozitë në Prishtinë, njëjtë siç ka qenë në opozitë në Gjilan, sepse po tishtë në pushtet, do të mund të themi, e po, këtu ka qeveri, sa atje jo. Pra si qenë ka e njëjta PDK e mirë kur është me mu, por e keqë kur është me zekën të zemë. Pra ndaj po thëmë, kjo njëherë e mirë duhet të sqarohet nga vetëvendosja. Qka ka ndryshu vetëvendosja deri me sot, dhe cilat janë qëndrimet e saj, amo qëndrimet të cilat mbohen e gjdo rrethon, ose ndryshojnë në bas të rrethona, por jo të përdoret si taktik e momentit, si arsytim ad hoc. Pra edhe këtë koalicion, më në fundë, nuk kemi engjuj dhe djaj në politiken kosovare, ose nëse i kemi ata sonte kanë filluar të valzojnë së bashku, por unë dëdoj ata besoj se më nuk ka engjuj dhe djaj, ka kryetar komuna është mirë, apo kryetar që bëjnë pun të mira dhe kryetar që bëjnë pun të këqia. Ka parti që bëjnë pun të mira dhe ka parti ose zyrtar mbrena aty në partive që bëjnë pun të mira ose të këqia. Pra më nuk generalizohen dhe nuk demonizohen një subjekt apo edhe një individ. Jo keni qenë pjesë e vetëvendosjes. Dhe më kujtohet shumë mira e koha kur jo jeni largu prej saj edhe deklarimi i Dardan Molliçajt që Albin Kurti kërkon të një farforme të bënd të koalicion ose me Hashim Thaçin e kohës në ta. A është ajo vetëvendosja që po bënd taktik në këtë moment, apo është vetëvendosja një që ka qenë vazhdimisht, po vështë tash i ka ardhë momenti me bë koalicionit? Është një vetëvendosja ndryshe, sepse atëherë nuk ka qenë pushtet, dhe ti parë në pushtet nuk e dinë se si le është qëndrime. Me gjitha të për mu dorën zemër koalicioni mes vetëvendosës dhe PDK-s është me i natyrshmi, sepse më shumë gjashmeri se të këto dy subjekte nuk gjenë të subjekte tjera. Edhe sot nëse i krasojmë, nëse e shë gjuhën me cilën flet vetëvendosja në pushtet, është në gjashme me gjuhën që dikur PDK-ja e përdorte në pushtet. Mos të harrojmë se ne nuk mund të krasojmë vetëvendosjen sot në pushtet me PDK-n e vitit 2017, por duhet të krasojmë me PDK-n e vitit 2007, kur kishte arë për herë të parë në pushtet. Ishte e njëta gjuhë, karshi, pushtetëve të më hershme, ashtu si që për fat të keq e shohim shumë të ngjashme, ndoshta jo gjithë krejtë të njëjtë, por shumë të ngjashme edhe opozitën e PDK-s, karshi qeverisë e vetëvendosës. Pra, këto dy parti mësë shumë të ngjojnë një anë tjetërës, sepse edhe njerëzit e vetëvendosës mësë shumë të originën e rrugëtimit politik e kanë nga PDK-ja. Lartë, nuk